Muzika klasike u prezentua për publikun lezhian edhe me flaut. Ester Shema, nga klasat e muzikës së shkollës Beslidhja, e shoqëruar nga instrumentistë të tjerë, u prezentua me një recital ku u luajtën vepra të kompozitorëve të njohur, duke marrë duart trokitjet e publikut. 15 vjeçaria Ester Shema tha se arriti pritshmëritë për të cilat është dashur një punë gjatë dhe përjetoi emocione të jashtëzakonshme. Pritshmëritë ishin shumë të larta, mendoj që arrita ti kapja. Mendoj që bëra kënaqur shkollën Beslidhja dhe qytetin Lezhë. I vështirë ka qenë i gjithë ky organizim, i gjithë recitali për tu, se është përgjithsi shumë e madhe, por kemi shumë muaj që punojmë, shumë lodhje, shumë sakrificë, ja kemi arritur. Mësuesja e saj, Angela Hamadi, tha se flauti, edhe pse një instrument jo shumë i njohur për publikun, mbushi sallën dhe dhuroi emocione të bukura. Ester është një nxënëse shumë e talentuar dhe shumë punëtore për punën që ajo bën. Unë jam shumë e lumtur që sot u realizu ky recital dhe ajo ka përmbushur me shumë pritshmëri ato çfarë un kam dashur që të bëhet me Esterin sot. Koncertet me muzikë klasike tregojnë se në shkollën Beslidhja po rriten artistë shumë premtues për të ardhmen, por kanë gjallur edhe interesin e publikut që mbush vazhdimisht sallën. Gëzohem shumë që shoh talente këtu që kemi dashur gjithmonë që ta shohim Lezhën, që është një qytet historik, që ka pasur diplomatë shuar, që ka një është një qytet që ka qenë ndërkombëtar. Ky shkëlqim intelektual, muzikor duhet patjetër të ketë gjurmët edhe në ditët e sotshme. Vetëm në dy javë janë mbajtur 3 koncerte me muzikë klasike në Lezhë. Diçka që nuk ishte ndodhur më parë, dhe kjo i dedikohet shkollës Beslidhja dhe nxënësve të saj në klasat e muzikës, që po nxisin një zhvillim të ri në jetën kulturore të qytetit.